Për të tretën ditë me radhë ka dhënë dëshminë saj në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë ish zyrtarja OSBE-s në Kosovë, Sandra Mitchell. Gjatë dëshmisë në procesin gjyqësor ndaj Thaçit dhe të tjerëve, Mitchell ka thënë se autoritetet serbe paguanin persona për informacione. Këto komenta e i bërit e kësa pomeroj në pyetje nga mbrojtja Thaçit. Avokati Gregori Kehur rreth një deklaratet të saj se në kohën e luftës, kishte shumë njerëz që bashkëpunonin. Më tutje gjatë përgjigjeve të saj, Mitchell tha se derisa përfaqësuesit e misionit verifikues të Kosovës po udhëtonin për të takuar me përfaqësuesit e UÇK-s, autoritetet serbe i kishin ndjekur dhe kishin hapur zjarr ndaj tyre. Madje ajo theksoi se autoritetet serbe po përpiqeshin të ndërhynin në raportin e misionit verifikues. Më tutje, Mitchell e pranoi se autoritetet serbe vrisnin persona që kishin lidhje me UÇK-n apo i përceptonin si të tillë. Ajo gjithashtu pohoi se këta persona nuk ndaloheshin dhe nuk arrestoheshin nga Armata Jugoslave ose MUP-i. Ndërkohë me kërkesën e mbrojtjes së Thaçit, rezoluta 1244 e Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara është pranuar si provë materiale në gjykimin ndaj shkrerëve të UÇK-s. Në mesin e këtyre provave, Kehu kërkoi që të pranuhet edhe rregulloria e UNMIK-ut 1991. Dëshmitare Sandra Mitchell ju prezentua edhe një video e Hashim Thaçit të korrikut 1999, i cili atko kishte kërkuar nga popullsia, qofshin ata civil apo ushtarak të mos ndërmarin akte dhune, ndaj fqinjve të tyre të komuniteteve. Për këtë ish zyrtarja OSBE-s theksoi se kjo përputhet, me ato se ajo është në dieni, i ketë thënë Hashim Thaçi aso kohe.